Kryetari i sektorit të hotelierve në Shoqatën Shqiptare të Turizmit, Zak Topuzi, në një lidhje live për Report TV, u shpreh se turizmi do të jetë industria më e goditur nga COVID-19. Ai kërkoi mbështetje nga qeveria për këtë sektor me grante e fonde, me zero interesa, pasi sipas tij hotelet janë në limitet e tyre, nga rënie e të ardhurave, dhe kjo mund t'i çojë ata në falimentim. Kjo është një situatë e vështirë për industrinë turistike në gjithë botën. Mbyllja e udhëtimeve, mbyllja e kufive në për shtete, kontinente, ka sjellë që kjo industri të kalojë në kolaps. Kjo situatë do të sjellë gati gati 30 deri 40% e shoqërive të mesme të fluturimit do të falimentojnë. Industrisë do t'i duhen grande, do t'i duhen fonde nga qeveria me interesat zero për të përballuar këtë ndryshim. Të gjitha hotelet janë gati në fillim maksimale të marrjes kredive. Pra në mos harojmë që do ketë një rënje të ardhurave. Në lidhje me fokusimin e turizmit vendas dhe ato tokësor, Topuzi tha se Shqipëria në këtë drejtim është me fat, pasi 80% e turistëve vijnë nga rrugët tokësore dhe 60% prej tyre janë nga rajoni. Shqipëria mund përfitojë nga kjo situatë, pasi gati 80% e turistëve në Shqipëri vijnë në rrugët tokësore. Sigurisht që një nga pikat e forta tjetër është se gati 55-60% e turistëve janë turistë rajonal. Pra gati 35% vijnë nga Kosova, 11% deri në 15% janë nga Maqedonia, sigurisht nga Greqia janë 10%. Gjithë kjo, po themi gjithë ky lloj turisti që vjen në Shqipëri e ka mundësi të lëvizë me mjetet e tyre dhe do të jetë një anë pozitive për situatën. Ndërkohë që ka dhe një pjesë e turistëve shqiptar, pra që mund të qarkullojnë brenda vendit tonë, gjithmonë duke pas parasysh mundësitë e mbylljes së rrugëve Schengen apo dhe po themi politikave tjera që mund të ndjekë Europa. Në paketën e dytë të prezantuar nga qeveria do të përfitojë ndihmë financiare prej 40.000 lekësh edhe 10.000 të punësuar në sektorin e turizmit.